Sot jena me një super video me lojën e re Together Shane, ku jemi të lidhur me zinxhir me njëri tjetër në si punë Only Up-it, jo pse e dini, po jemi të lidhur me zinxhir dhe ka bashkëpunim në grup. Kështu që ta shihni videon, shikoni vetëm lot, tu kam bërë vetëm pjesën e parë derisa kemi vajtë qytet, kemi kaluar ferin, kemi vajtë qytet, te pjesa e dytë keni ku kemi shkuar vetëm para, si kemi mbyllur lojën. Kështu që bëni sa më shumë like, bëni pjesën e dytë edhe shumë sa më shumë subscribe. Edhe ndiqni lotin. Tani flasni pak për plot case-in, tani kemi këtu keni case-a, keni Dragon Case, keni ku mund hyni daily free, sa të doni, keni battle me lojtarë të tjerë, keni turnamentet, keni giveaway, tu mund bëni edhe upgrade gjërave që mund merrni, keni edhe kontratat që firmosni këtu apo dalë që tiba. Mund të shikoni vet. Tani sot ne kemi 12000 euro, do kalojmë me disa case. Po kaloj te kjo, është 1500, do hym te kjo 1500, po i hap një 5 case ato me 7000 euro, ta provojmë. Okej, okay, plus, opa, humbëm një 3000 euro. Më ndo dalin fitim. Hajde, të ke para kemi humbur, inshallah tani të kjo plus. Okej, okay, inshallah janë të mira. Kemi kap 8300, sa kemi dalë plus? Shumë pak, vari lesht. Promo kodin e kemi Daniel Djali, fundin të linku i parë në description. Hajde, avdo. Ja, pra të ndërruar mish, tu kemi Djali në ri, edhe Daniel Plakun. Shive, shive, shive. O Plak, ha. E din quna që është kjo loja? Dhe shumë mërë burë. Wow! Tani e në ferë. Po pra. Okej, okay, tani e në ferë, po kjo kafë ka këtu atë. Se di atë. Po çuna, po pse si pas kena pa shmarrë? Po prapo tot. O dano, o dano, ik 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 themi prapo valla le vari lesh. Un do të bëj fer atë, do të rrin fer. Le vari. U satanik është atë? Jo, nuk është satan, është bresh këtan. Ça bó po. Shive gjak atë. Ku je? What the fuck? Un mos te. Ti vesi për dano, tu jam tu jemi në fer plak. What the fuck sa po shtje na plak, di arrat. Hajde shpejt. Ne në fer, do kalojmë në bot normale dhe pastaj do kalojm në Parajs, aty po, ku jena. Aty e ku. Njerëz të sakt plan. Ne jena po. Me të burgosur këtu, është, jena të lidhur vëlla. Po po, shumë. Na e bëj, na e bëj të vështirë që të largohemi, kupton? Po po, normal, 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 kuptoj, kuptoj, kuptoj. Flavi, kupton? Ço? Flavi. Kush Flavi? Shive Flavi në. U Flavi. Po kjo këtu më burr, shive pas anë gjuan ja. Hajde tani. Hajde, hajde. Po, kërce. Po serioz. Po plak, e jena me zinxhir, ha? Do t'i bëjmë njëtën kokë. 1 2 3. Hajde, 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. GG. Çive Flavi në rë. Kërce. Kërce. Hido. Kërce. Hido, hido. Hajde. Hido të video tjetër. Oh, hajde, hajde. Po. Djalli valla, ik. Ik se. Po to lum kam, kam një ide otë. Hajde pak. Të kështu këtu mund jetësh në vet. Unë merr op shtëpie. Jo, plak. Anjuta në, pse thaj? Betohen, vëj bas 10 shpirë të ratha që s'do prekim dritë djeli. Në drejt ka. E budala. Hajde, o, ton! E se të bëra kjeri unë. Ok, falim deri. Hajde. Po ta një atër. Një. Po, ton! U, në kalim ture. Po pra, priti herë. U me rëpë shpijo, plak, pasa gjira atleta kje, po në qejmë të zhjurë se loja vetë. Hajde, kërse. Kërse këtu. Kërse prapë. Është lazer apo? Kam pa, kam pa te youtubera të tjerë nëse e prek këtë, të shtyn vëlla. Të hedhim poshtë vëlla. Hajde ato shpejt. Shpejt, shpejt, shpejt. A këtu do të vjen apo jo, apo poshtë? Këtë, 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 këtë. GG, hajde. Wow! Gjithë çfarë pozicioni më në atë. Po kjo po u, ç'është kjo grupe zez? Çao kjo. Ç'është? Hop! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Qëra trampolin. Dhe të treta. Një, dy, tre. Bravo. Jo. Mos o danë, mos. Këtër roqa unë o danë. Pse të rejshë? Po pra, ti nëmë të roqa. Një, dy... Bravo. Po, tolë më kapi kjo, plak. U shafat i kena. Momo. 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 Idu, një, dy, tre. Kërce. Bravo. Gji, gji. Hajde, kërce. Shkallët, bravo. Mos. Kocka. Qati është përnajni qati. Pus... Pa edhe ku... Hajde kalo për ke frikti. Ta leshti. Jutë me gjithë rrugën e sakt. Hajde këtu në mes jo. Hajde. Hajde, hajde da. O tol, drejt atër. Kujdes, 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 kujdes. Aj bje drejt, po. Po, jo, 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 odan, odan, ku meter? Aj ka, ajde se, ajde se se ne jena, jena, jena kam sferat. Jo, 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 jo. Hip, hip, gjomu, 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 hip, gjomu, otor. Do të tërhesh unë, okej, okay, ai lësht. Gjo lali, ku du të me bajt? Bravo. Gjitë lart. Hajde kërcë. Dale, u, pritjer. Të këto gurat lart ato. Ja ka dhe shkallat okay. Tje lart. Hajde, një. Një, dy, tre.
Brava. Up, pja në gur tjetër, pa vetëm pa që rrethojmë. Do kërsim direkt, eh? Një, prit. Një, dy, tre. Idhu, idhu, e zane. Prap, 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 prap. GG. Kaluam, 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 kaluam. Oh. GG. Je të kërë, unë ndje grenarë që pën gjithë të shkallat të? Po, normal. Esmer më përrez, ku pysim ne. Oh, dano kurthe. Health clip. Oh, po kjo kurthi do. Brivi, mrapa, mrapa, mrapa. Kalo, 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 kalo. Çfarë do të thonë health clip? Çfarë do të thonë clip? Kalo, kalo, kalo. Kodra e hel, nuk e di, djalli diçka ti nuk e di. E ferrit. Do të sere poshtë atë. Kujdes. Kujdes. Hajde, shkallë tjera. Çka ka këtu? Oh. U mora flak. Mora flak. Çfarë kjo? Jo. Ku do vëm? Ja shkallë, ja shkallë, ja shkallë. U, GG. GG. Pa i krevati atje. Pre. Ha. Të thaj një shpres, reme, mos sira të në gjitë kotë njërë. Jo mërë përja, se besoj. Kujdes të dërse mos pim të kjo. O, moja put kotë. O, kisha lashit. Një. Një, një, prit, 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 prit. Sa të vi, një, dy, tre. Një, dy, tre. O, për pak. O, GG. Idhu. Idhu, idhu. O, kujdes, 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 tali, tali. Një, dy, tre. Jo, GG. Hajde shpejt, gjiu. GG. Sa shpejt dhe kena vo, plak. Po, po tani. O, dan, o, kisha. Mos t'ja fut koto, plak. Do jim dhe treshi, oto. Një, dy, tre. Oke. O, dan. Një, dy, tre. GG. O, e fundit. Ja ku kena të shpejt, hajde, hajde, GG. E ha, për ka që? Pre qa bën kështur? Dhe ty më teja, ja. Pre qa bën njeri kështu, o, vla. Hajde, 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 apo ku do të falem, valla? Jo, s'ka rrugë, nuk ka rrugë. Po këtë ja. Po plako, do bëjnë atë shqiptarët e parë që i mbyllim apo jo? Po pra, hajde. Po, a do të kalem këtu atë apo jo? Po shiku i kena pas shkallët. Ua, sa të trashim jo, valla. A çajni çunat me meta mendor, ë? Hajde dal. Kujdes, valla, aman kujdes. Vetëm tri njerë i para që po pati kurthe, oh. O, kisha, le aqilden. Qa theot është? Mo, sa të shpejta janë, ola. Dali diri ku vinë, hajde afro këtu. Do hidhemi, prit. Po si jo, prit, prit, prit. Do vimi në basë kësaj atore, do bim jump, jump pas të dyherë. Tani që do vi, je gati? Po. Hajde, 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 hajde. Kërce? Kërce? Bravo, GG, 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 GG. Ku du të vemi tani, këtu? Jo, prit, e ndohë mirë atër. Po, këtu të trampolina, hajde. Hajde, trampolinë ato, hajde. 1 2 3. Kujdes, kujdes, do kërcim këtë. 1 2 3. Bravo. Direkt direkt te trampolina. Ja, ja, kjo është. Jump and don't jump kito. Hooks. Flying onto hooks. Wait, what? Ah, që kapësh te këto. Ah. U dal. Ska gjë më zvarrum. U dal. Ai, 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 kopro. Ai, ai, ai. Budalli jemi. Makino ton! The car race ton! Nooos! Po dan! Qa? Po dano! Ha? Po japun makinës dano! Kujdes! Nuk thejet mu! Po bëjmë parkour o plak, kujdes aton! Po ton! Po dano! Po qati që është unodh mu! Po! Unë kanë vetë gëta të rjetën o plak! Me frena! O tol, mos ha o tol, aman t'lutem, sot le e pangre. Sot le letra t'la. Po, që po bje, vla? Ume, rap, shpje, gura. Rak e guri. Po plak. Kujdes o tol, kujdes. Kujdes o tol. Jepi, kujdes. Turu! Hamrë për... GG, GG, GG. Dale, kujdes. Avash, avash. Opa. Në vazë, direkte. Ska gjë. Kjo është checkpoint, tira. Mi gjë checkpoint, tira. Qa të dhëtë me bo, plak? What the fuck? A, vika kjo rejete. Mo! O dan! Idu! Idu, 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 idu! GG. GG. Po, po kjo laser jo tëll. Aha, shajnë këta biskota. Si këtë qatë jo dan? Oh, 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 tëll, sprit, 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 sprit.
Checkpoint okay, i tjetër, e në checkpoint të vejo, që e ose? Se di, besoj. Do hidhe mi këte, o tali këte, këtu, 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 kërce, kërce! Ma, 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 Hidhu të tjetra! Po tonë për pëse e mërë vla! Po mos ja di rrasën... Duhet me i prit rrëtullonu! Po jo mërë për se hidhesh direkte. Shqip, qunat e zhjut o la, qunat me tru. Kjo nuk supozoj farë na developer një atët po... Kimi ne delay pro max. I ka rrëshkitur farë. Në, në, në. Hidhu? Hajde, hajde. Hidhu, më të rrish, të rrish, të rrish, të rrish. Qa të bëhe, di pa modern? Po ki butoni këtu. Da, se më është me të futur. Ja, ja, da shtip, da shtip. Po, doli rruga. Po, i kena me ko, o dan. Po pra, po pra, mora vesh, e ku fillo kjo muzika. Ej, pasaj shtip W-un. Prise, me bën na mut. Kërce W, kërce W. Kërce W, kërce W. Kërce W, kërce W. Kërce W, kërce W. Kërce W. Jam i zhjut, o plak. Po trap, kërce. Shtin që të bëjmë, do i kalojmë, dhe. Prit. Kështë me vështirja. Kërti një kondicionerë. Hajde, hajde tolle tjetra. Prit, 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 o don, o don. Ha. Më be? Po. Jo, jo, kjo nga qasi i prati. What the fuck, Gjerdon? Po. Gji, gji. Ja kema për video. Gja do hangër pizza, po.